Mirëmëngjes gjithë ju që sapo na jeni bashkuar. Faleminderit që qëndroni me ne çdo ditë për të gatuar, për të shijuar, për të informuar, sepse këto janë kryefjalët e këtij programi. Tani është pjesa e dytë e gatimit, në pjesa e tretë e programit i bie, me zonjën Vjollca. Përpara se zonja Vjollca të na shpjegojë recetën e dytë, unë do doja të sillnim në vëmendje edhe recetën e parë edhe një herë në fakt, polentën me korpudha dhe me domate që ne kemi realizuar në pjesën e parë të programit. Duhet për të realizuar këtë recetë një lugë gjelle me gjalp. Gjithashtu duhen 250 gram polent, 3 lugë gjelle vajulliri, 1 kokër qep, 400 gram kërpudha, 3 thelpin hudhër, 100 ml verë të bardhë, krip dhe piper të zi. Ndërkohë duhet gjithashtu 200 gram mozzarella, 150 gram domate qeshi dhe pak borzilok i that për në fund. Tani, është koha për t'ju rikujtuar recetë, jo për t'ju rikujtuar, për t'ju thënë, në fakt, t'ju rikujtuam është në furë recetë e parë, recetën e dytë. Që ke zgjedhur, zonja Vjollca? Unë kam zgjedhur thjerëza me perime. Shumë mirë. Por, alternativë, që mund të përfundojnë dhe vetëm me perimet, për ata që janë vegetarian, për ata që duan një qik produkt mishi, mund të marrin një sulxhuk, një salam që mund të jetë i thatë. E kuptoj. Jo kështu i njomë. Jo salçiqe. Bravo. Dhe është një recetë shumë e thjeshtë. Por ditë hëne, është mirë që të gjithë në familje ne të ham legume. Mirë është. Qofshin këto fasule, që mund të sillen në trajtën e një fasuleje, por që mund të sillen dhe në trajtën e një sallate, siç mund në fakt se kemi prunë një sallat, jo premtoj që do ajo bie. Dhe zonja Vjollca i mban fjalën që si unë. Për këtë përgatitje. Dhe mund ta shoqëroni edhe me polentën që kemi ne sot. Okay, polenta, super. Megjithëse ka kërpudhat, është mish natyral, është shkëlqyshëm. Protein nuk ka nevojë fare sepse e ka brenda plus që është pak proteinik edhe mirë. Ja, këto legumet shkojnë ndonjëherë me një çik buk misri. Kështu që ajo polenta po është ta prish mendjen. Sa të thallë drejtën para. Prandaj, këtu po un kam vendosur lëng perimesh. Okay. Sa? 500 gram. Nuk do të jetë në trajtën e një supe, do të jetë në trajtën e një gatimi, një recete, thjesht ato supë të vinë të plota, të vinë si një gjell. Në rregull. Ndoshta edhe më e trashë se një gjell. Okej. Po. Atëherë është shumë e thjeshtë. Siç e shikonin, thjerzat nuk i është plasë lukura, po unë, nëse të lija të gatuesh e 20 minuta këtu, nuk do të më dilte koha. Tjetër. Pra ndaj, unë vetëm i kam lëvën një valë ke 15 minut që nuk i kam përfunduar komplet zirje, dhe i kam aty. Këtu kam lëngun e perimeve, dhe vendos nëse unë thjerëzat do t'i kisha vendosur në uj më parë, që në darkë, fjalla vjen, po? Do t'i kisha zirë me lëngun e perimeve dhe t'i lija këtu në lëngun e perimeve. Okay. Por mi që si kam futur në uj, i kam derdhur atë ujnë që po, për 15 minuta. Atë që mbetet. Dhe ju duhet të dini shumë mirë që thjerëzat është një produkt që në ndimon shumë për përtitjen e hekurit në janë të pasura me hekur dhe na bëjnë shumë mirë për shëndetin. Thjerëzat janë për mbajtëse të hekurit më shumë se spinaqi, madje, me që jemi këtu, me që folëm për thjerëzat, me që thjerëzat kanë ka shumë vlera. Atë ndjekim një klip? Po, e ndjekim. E ndjekim një klip i cili dedikohet thjerëzave, tyre legumeve fantastike dhe me njerë i këthejemi për të vijuar me recetën. Shumë studime kanë treguar që ngrënia e ushqimeve të pasura me fibër, siç janë thjerëzat, ul rrezikun e sëmundjeve të zemrës. Thjerëzat janë pjesë e pandashme e kuzhinës në çdo cep të botës. Qytetërime të ndryshme i kanë përdorur thjerëzat si burim ushqimor, madje studime arkeologjike kanë pranuar që thjerëzat janë përdorur për ushqim që në epokën e gurit. Thjerëzat kanë pak kalori dhe janë të pasura me vlera ushqimore. Ato konsiderohen si bim perfekte bishtajore për të kombinuar në sallata, salca apo gatime me bazë vegetariane. Me ardhjen e dimrit, konsumatorët kanë gjithnjë tendencën të zgjedhin ushqimet që janë të thjeshta për t'u gatuar. Thjerëzat janë një prej këtyre ushqimeve të lehta, por me plot vlera. Shija e tyre me bazë arore është e preferuar dhe lehtësisht e kombinueshme me njësor ushqimesh të tjera. Thjerëzat janë një burim i shkëlqyer i proteinave dhe karbohidrateve. Thjerëzat gjithashtu përmbajnë nivele të larta të kalciumit, fosforit, vitaminës B dhe hekurit.
Ato ndihmojnë në uljen e kolesterolit në gjak, sepse përmbajnë nivelet e larta të fibrës së tretshme. Ulja e kolesterolit zvoglon rrezikun e sëmundjeve të zemrës dhe e goditjeve në tru, sepse mungesa e kolesterolit nënkupton arterie të pastra. Thierzat janë një burim i shkëlqyer i folatit dhe magnezit, dy element jetësor për shëndetin e zemrës. Folati ul nivelet e hemocisteinës, një aminoacid i rrezikshëm për zemrën. Magnezi përmirëson qarkullimin e gjakut, oksigjenit dhe ushqyesve të tjerë nëpër të gjithë trupin. Nivelet e ulta të magnezit kanë një lidhje të drejtë për drejtë me sëmundjet e zemrës, ndaj nëse hani thierza, zemra juaj do jetë më e lumtur. Fibra e patrëshme që gjendet tek thierzat parandalon konstipacionin dhe çrregullimet e tjera me tretë, janë siç është edhe sindroma e zorrës së irrituar dhe divertikuloza. Vlerat e fibrës në organizëm janë të shumta. Fibra e tretshme kufizon aktivitetin e karbohidrateve, ngadalëson tretjen e tyre dhe ekuilibron nivelet e shiqerit në gjak. Hapa të tillë janë të dobishëm për njerëzit që vuajnë nga diabeti, rezistenca ndaj insulinës apo hipoglicemia. Nga të gjitha bimët bishtajore dhe arroret, thierzat zon vendin e tretë për ngasësia e proteinave që përmbajnë. 26% e kalorive të thierzave i atribuohen proteinës. Rrjedhimisht, këto produkte janë një burim i shkëlqyer proteinash që duhen shfrytzuar nga vegetarianët dhe veganët. Thierzat rrisin nivelet e energjisë fal fibrës dhe karbohidrateve komplekse. Thierzat janë gjithashtu një burim i pasur hekuri që transporton oksigjenin në organizëm dhe është thelbësor për prodhimin e energjisë dhe metabolizmin. Ndonse thierzat përmbajnë fibra, proteina, minerale dhe vitamina, ato kanë pak kalori dhe praktikisht nuk kanë fare yndyrë. Një filxhan me thierza të gatuara përmban 230 kalori, dhe megjithatë, pasi i keni ngrënë, ndihesh i ngopur dhe i kënaqur. Në fen hebraike, thierzat konsiderohen si një ushqim për njerëzit që janë në zi, sepse forma e tyre rrumbullakët simbolizon rrethin e jetës. Thierzat janë zbuluar edhe në varret e lashtat në Egjipt, që datojnë që nga viti 2400 para Krishtit. Për shekuj me radhë, thierzat janë konsideruar si ushqim për të varfrit. Ndërsa në botë gjenden varietetet e ndryshme të thierzave, të cilat kanë gjurkafe, të verdh, të zez, portokalli, të kuqe dhe të gjelbërt. Konsumoni sa më shumë legume, ju bëjni mirë dhe thierzat janë një ndër përfaqësuesit më të denjë të grupit të legumeve. Zonja Vjollca, atëherë unë këtu kam një lugë gjallë, vaj, me çfarë të dëshironi ju. Yndyrë, gjejani, bëjani emrin si doni. Parashu, po. Dhe vetëm preshin sa po e zbus pak. Të prerë pothuajse në kubik të gjitha. Okej. Këtu kam në kubik karrotën, po. Këtu kam selinon, këtu kam patate. Patate në kubik. Të gjitha këto nga 1 ose nga 2, nëse janë, nëse është e madhe 1, nëse është e vogël 2. Okej. Pa që është gramatura jo më shumë. Këtu thash kam lëng perimesh. Po. Që edhe ai duhet të jetë i nxehtë. Ju nëse dëshironi mund ta vendosni edhe lëng mishi, por unë me që kisha marrë sucukun sot, nuk mora lëng mishi. Okej. Tani i hedh me radhë karrotat. Po. Selino. Të dikulloj patatet? Po. Dhe vetëm me nga 100 gram, 200 gram, si që keni dhe në tabelë, në grafik që e shohim vetëm pas pak. Po. Ja ti hedhim patatet. Hedhim dhe patatet. Dhe sa t'i japim recetën, ne këto i kaurdisim dhe i lëmë çik, kështu që sa të uli volumin. Super. Ndjekim tani recetën. Për bërësit që do ju duhen për të realizuar këtë recetë të dytë për sot, të thierzat me perime, duke përdorur 200 gram thierza, i shtojmë gjithashtu 200 gram patate, 100 gram karota, 100 gram selino, 100 gram presh. Duhet gjithashtu 1 litër lëng perimesh, 1 lugë gjelle gjallë, 3 lugë gjelle uthull e bardh, krip, piper i zi, majdanoz dhe 300 gram sucuk. Zonja Vjollca e tha që sucuku është opcional. Pa. Mundet dhe mbase kush dëshiron e vë, kush nuk e dëshiron nuk e vë. Kështu që nuk është kusht. E nuk është kusht fare, mund ta përdorni mbas të shijeve preferencave tuaja. Po. Ndërkohë recita e parë është këtu në furr. Djathi ka shkrir. Ka shkrir, ka filluar tani të marri pak atë shtresën kaf. Pak fare, sa ka filluar. Të verdh apo kaf? Të qikësinë të verëse me kafë. Ose pritë se hoqa syzet, unë dhe pas syzet. I vejrë syzet, se mbase ndryshën gjyra. Kafë, mo janë ato të zezat e pjesa e qadrës kërpudhës. A, po, okej, okay, mirë.
Ku kot e i syzet unë kushon me kaq detaje, se di pse. Më mirë mbaja, ty dhe mbyllë gojën. Do bëhem, mbyllë gojën jo, Gjanëm, se... Eho, sot si e prezentuhës pastaj. Jo, mirë, jam mirë sot si për të hënë. Akoma nuk se jam dorëzuar tamam. Si për të hënë që unë e kam kështu. Se ndonjëherë kur si bën, i sajon vet. Mbasaj fajt, po si të rëgotë gjitha. Ha? Si janë perimet? Shkëllqyshëm. Tani, shiko. Patatja, ha? Këtu ka filluar është bërë transparente, këtu jo. E lëmë derisa të bëhet çik transparente dhe patatja. Dhe një prerje tillë për sa? Për 7 minuta, për 10 minuta e shumta. E shumta. Okej. Okay. Edhe na thonë edhe kolegët e regjis. Po. Kolegët e regjis po, se sa minuta kemi në dispozicion? Po, sa minuta kemi ne? 12 minuta kemi, thonë kolegët e regjis. Bravo. Tani këtu do të hedhim fillimisht dy luk majdanoz, dy luk gjelle majdanoz. I trazojmë që të shpërthejnë qik aromën majdanozi. Nuk do përdorim salt, si që shikoni. Dhe do të hedhim thjerëzat. Ja dhe thjerëzat. Kjo është një recetë e cila do përfundoj aty, ha? Nuk do kalojnë në furë, asë zirë. Ja. Aty, ok, shumë. Me më të tej. I trazojmë së bashku. Hedhim lëngun e perimeve. Unë kam lënë baras, po shiko. Ha. Ka shëruar që ka valuar, po jo, nuk do e hedh njërë më vonë. Po, çfarë do të hedhësh? Mund të doj në gjysmë gote, e shohim. Me ujë? Po, me ujë. Ska që. E shohim sa ta dëshirojmë ne, por kjo lloj recete nuk duhet të jetë e hollë si në supë, ja se e kthej kështu unë këtë. Edhe shof, edhe unë i kam shumë sikleta. Kam shumë probleme kur i shoh. Shumë probleme kam. Po se pash në ekran fare, se s'po shih fshehur. Nga që është e fshehur. Ja. Është asgjë nuk ka, në thjesht është çështje estetike. Të prishet të dorën ajo. Është çështje kështu, kur jemi të dy të tani këtu turbuar pas estetikës, edhe unë zonja Violca dhe prandaj. Hedhim. Unë do ta provoj një herë me dy lug. Me gjithë thjerzat, sado që tu hedhësh. Po. Uthull e mbajnë. Edhe pak krip, me po, e që kripën. Po, jetë të shkripa. Do të aprovoj uthullën se mund të hedhë dhe një qik tjetër. Okej, okay, tu i kemi, gjithësësi. Juj, sepse nuk i dim se sa e fort, e but, mund t'jetë. Ja. Ha, si duken bathët? Nuk do t'i hedh më uthu, se është... Fix. Fix. Ok, shumë mirë. Shumë mirë. Pak piper. Tani kjo sugjuku... Ndërsa sugjuku... Unë kam i qik të ndaluar sugjukun, po... Se hedhim? Jo, ta hedhim, unë përdoj ta hedhë kështu. Ta hedhim kështua. Hidhe. Hidhe. Mund ta hedhim sugjukun kur të dëshëroni ju. E lëm 5 minuta, në bas 5 minutash, hedhim dhe sugjukun. Kështu si që është, pas kuqur, për shumë? Po do valoj, ajo. Do valoj. E do ta skuqim. Fantazia ime, jo, fantazia ime, jo, më do ta skuqim. Ta bësh. E lëm kështu. E skuqim dhe e vendosim sipër, edhe a shumë mund. Edhe me ato yndyrën që çon vetë sujuku, sidomos po që po, po, nëse është sujuk. Sujuk për vërtetë. Kosove. Po, po. Shumë vështirë është në Shqipëri për gjetur sujuk Kosove. Jo, ka dyqan që vjen inkas nga Kosova dhe ashtu ë? Shkruan re. Mo le të shkruajnë sa të duan, po që tjetë në shije. Po sigurisht është. Është, o? Një, nuk e di, nuk kam gjetur. Përgjithsisht, produkti kur bon në i rruga ndë nga Kosova, produkti vetëm që mërë me vete është sujuk. Shumë të mire, bojnë, realisht. E bojnë. Janë ekspert. Zona zona. Po, jo, edhe atje vende vende. Jo, se. E, jo, e vërtet. Gjakov janë 2-3 vende. Dhe. Gjakova për çfarë ka kuça? Po Gjakovarët e kanë është vërtet. Tani sepse dhe sujuku ka recetën e vet, përqindjen e qepës, të specit. Absolutisht. Jo se ti mund të futesh çfarë duash ti, nëse duash ti dhe çfarë duash. Dhe duhet të jesh garant që ti jetë kompletmish, mos ket produkte okay. të tjera. Shkon përgjithsisht edhe e merr tek njerëzit e besuar. Po. Ka rastisur që kam konsumuar sujuk, se un jam i çik
Se duhet edhe sugjukun kur e konsumoj duhet mos jetë pikant, po sugjuku pa pikant sikur s'ka lezet. Është e vërtet. Po çfarë të bëjmë tani ne çkretë kështu? Tani vendosim kapakun. Kështu që luam. Dhe i lëm çik 10-15 minuta. Kohë mjaftueshme, po kujdes jo në temperaturë shumë të lartë. E gjithë marifeti është që kur të jam thjerëzat, mos të këtë dalë lëkura e thjerëzat. Po, ajo është gjë shumë është një soj, ja, mori valë, tani unë do t'a urë. Dhe ju e shikoni më pas thjesht në ritmin e zjerjes, se si është. Jo se është ndaluar që t'i hidhni salcë, por unë preferova që mos t'i hidhja. Doja që perimet të evidentoheshin me ngjyrën e tyre. Okej. Okay. Tava, po piqet si duket tava? Tava është mund të jetë gati. Mund të jetë gati, ja, dhe pak, sa minuta kemi në dispozicion, njëse do bëjmë një rezume. Do bëjmë një rezume të kësaj recete fillimisht, më pas të ati largohet dhe këtë produkte që kam tu, që kemi mbaruar punë me to. Bëjmë një rezume, të regojmë që kemi bërë edhe një herë. Shiko, këj program, për gjitha ta që nuk e din, ja për të bëj pak, të qaj pak halët, të shukusit ku jam. Për gjitha ta që nuk e din, këj program nuk është aq i thjeshtë për të bërë. Sidomos programet ku ka të bëj gatimi me gjëra të mira dhe unë në mes. Nuk puqemi dot, sepse her pas here mundohemi që të mbajmë pak, siç thot populli, peheriz ose dietë. Albani, so. Unë. Flas për vete unë. Por është e pamundur, domethënë. Ja, më thoni ju mua, si mund të mos konsumoj unë? Okej. Okay. Të dyja janë të mira, po nëse jam duke mbajtur një dietë drastike që nuk ndodh kurrë më parë, hipotetikisht s'ka shanse të ndodhë që unë mbaj dietë drastike ndonjëherë. Duhet heq djathën mozzarella, po unë pa djathë nuk jetoj dot, nuk e di, unë është dashuria ime e madhe. Pastaj e dua më shumë se gruan. Djathën. Nuk e besoj. Ja, kjo ishte një gatë shaka. Zemër bëj shaka, është 8 marsi pas pak domethënë. Ndërkohë, receta tjetër ka sugjukun brenda, që prapë edhe sugjuku është fantastik, është shumë vështirë për të mbajtur dietë perisë në këtë program. Po mos e hidh, mban perisë shkëlqyshëm. Mos e hidh sugjukun dhe është një pa, hajde duro. Recetë aty pastaj edhe për veganët dhe për vegetarianët. Hajde duro kur e shef sugjukun aty ti. E, po mirë po. Po kjo është problemi. Gjithsesi, pas halleve që ndam bashk, shohim pak recetën. Se në fund të fundit ne një familje jemi dhe do ndajmë dhe hallet me njëri tjetrin. Nëse keni halle na shkruani. Na i thoni dhe ju hallet tuaja. Thjerëza me perime kemi bërë në pjesën e dytë programit duke përdorur 200 gram thjerëza. Njëkohësisht kemi përdorur 200 gram patate, 100 gram karrota, 100 gram selino, 100 gram presh, 1 litër lëng perimesh, 1 lugë gjelle gjalp, 3 lugë gjelle uthull e bardh, krip, biper i zi, majdanos dhe në fund 300 gram sugjuk. Që është opcional. Nëse nuk keni sugjuk, mund të përdorni sallame të cilat janë të thata. Po. Ose pastërma. Ja. Ja. Nuk to. Nuk të qesh të pastërma. Mund të hani shkëlqyshëm dhe pa sugjuk dhe pa pastërma dhe pa asgjë. Thjesht kështu siç është. Pa sugjuk. Po. Me sugjuk. Me sugjuk. Dhe ja tek është duke u bërë gati. Nuk e di nëse do arrim deri në fund të bëhet gati. Jo, deri në fund nuk është gati, po. Po gjithsesi ne do t'ju tregojmë ky lëngu që është. Shiko, ka filluar të trashet. Por me ndihmën e patates, patatja pothuajse jo të shpërbohet, po do ta ndihmojë që të trash. Ky lëngu duhet t'iki komplet. Duhet të jetë të rrit në trajtën e një i lëngu të trash. Mjafton që të vishen përbërëset që janë brenda. E okay. Thashë në fillim këtë. Pa tjetër. Kështu që, ja. Oh, kako. Okej. Okay. Tani, të nëzirë, nuk e di, me që jemi të kallët prapë. Pa frikë edhe një 10 minutë që do. Tani, unë pra ndaj huqa syzet pak më përpara, që të shofë vete nëse është reale kjo që poshon e ekran apo jo. Pa. Mos vale kam hundën e kuqë unë. Ja. Po pse më duket hundja, më duket vetja si Rudolfi? Kurse unë dukem komplet e kuqë, nuk e shikon ti? Jo, ti e rregullt ti. Ja. Domethënë Rudolfi, keni parasysh Rudolfin që është një ndër ata dreri me hundë të kuqe, i papagjyshit fikso gjakam çaj. Si ato pjatat e mëdha ato. Po pra nuk e di pse mosh. Ta nxjerr këtë tavën po, zonja Bjota? Po ta nxjerrsh dhe ajo është bër. Ajo është bër dhe është bër ç'ti hash. Është shkëlqyer. Është bër shkëlqyer, aroma është fantastike. Dhe sa e thjesht ishte. E, nuk donte shumë, nuk ishte shumë impenjative. Mjafton që ju të shkoni tek Konadi dhe të merrni një polent në këtë. Po, ja, se do të tregojmë tani. Po. Fiks. Oh. Në këtë karton, tani lër kështu,
dhe ajo do bjerë temperaturë, do ashim të vakët. Sigurisht, gjithë kjo pjesa këshu bëhet si salcë dhe dikur e nxjerrë në pjatë, ka të salcën e trash, sepse është lidhur dhe me djathin. Pa tjetër. Kështu që vazhdojti. Kjo është ai produkt bazik, këtë të dyja faktikisht, të cilët janë përdorur në këtë recetë. Sigurisht që polentën ju e dini, keni vuajtur shumë për ta bërë, ku ta gjejmë të mirë, ku mos ta gjejmë. Për 8 minuta. 8 minuta e sjell punati. Nëse ju do ta vendosni vetëm në tigan. Për 8 minuta e sjell konat, pra gatuhet për 8 minuta pikërisht polenta që sjell konat, një vrat tek konat për të marrë produktet më fantastike, më të shëndetshme, më të mira dhe më cilësore. Cilësia është krye fjalë. Sigurisht dhe vajin e ullirit që ne e përdorim gjithmonë në program është ekstra i vjegjër nga konat. Tani këtyre cikave s'kemi që bëjmë se... Jo, ajo që është nga muri i sobës, vend ciklat më të forta, sepse është me temperaturë të lartë. Dhe shikojni se sa e bukur është bërë receta. Fantastike, unë me zi po pres ta konsumoj, po nuk e konsumoj dot për momentin, sepse ajo polenta është akoma, shikojni, duke baluar. Duke zjerë. Dhe imaginoni vetë, do me thonjë, lëmë jo dhëmbët, po qelëzën, gjuhon. Kjo tavë e ruan nxehtësinë, do më dhe kur vaket, vaket avash, dhe do kohë që të ftohet plotësisht. Ka lecet të serviret këshu. Po sigurisht. Dhe merr se cili nga kjo tava e vë në pjatë. Vë aty një lugë dhe merr sa të dëshirosh. Mirë. Kështu pra, ndërkohë receta tjetër ja tek është. Po. Që është duke gatuar. Gjithsesi, ju kujtoj edhe një herë për gjithë ju që mbase e keni humbur live-in e ditës sotme që të gjitha recetat e zonjës Vjollca keni mundësi që t'i ndiqni në YouTube. Ju rikujtoj edhe një herë, ju them her pas here që videot në YouTube hedhen me dy pjesë, pra është pjesa e parë e programit ku zonja Vjollca gatuan dhe pjesa e dytë e programit. Gjithmonë recetat e përfunduara, pra fundi recetave përkon me pjesën e dytë të programit, pra hedhjes në video në YouTube, duke qenë se është edhe përmbyllja e recetave për ditën e sotme. Kështu që keni parasysh, rezultati jepet në fund të pjesës së dytë. Tu po flas për ata që na shohin nga YouTube-i gjithmonë. Ndërkohë pjesa e parë është një recetë ose dy, po përgjithsisht është një, pjesa e dytë është një recetë tjetër plus përfundimi i të dyja recetave. Të lumshin duart, faleminderit shumë. Faleminderit dhe ty dhe bashkë më rrapsh. Do shihemi nesër sërish me zonjën Vjollca dhe recetat e saj. Tani është koha për publicitet, e menjëherë pas reklamave vjen Riona me fleshin informativ dhe më tej rikthehemi në pjesën tjetër të studios me bisedën dhe të ftuarit. Kemi dy të ftuar që do ju pëlqejnë shumë sepse janë shumë interesante. Më besoni. Publicitet.